Një anije kozmike e ndërtuar dhe e dërguar nga një kompani private me bazë në Teksas ul pranë polit jugor të Hënës të enjten. Kjo është ulja e parë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në sipërfaqen hënore në më shumë se gjysmë shekulli dhe e para e arritur ndonjëherë tërësisht nga sektori privat. Aeroplani robotik me 6 këmbë, i quajtur Odysseus, u ul rreth orës 18:23 minuta, thot kompania dhe komentatorët e NASA-s në një transmetim të përbashkët të uljes nga qendra e operacioneve të misionit të Intuitive Machines në Houston. Ulja një ditë pasi anija kozmike arriti në orbitën hënore dhe një javë pas nisjes së saj nga Florida, u konfirmua nga sinjalet e transmetuara rreth 384.000 kilometra deri në kontrollin e misionit. Por komunikimi me automjetin mori disa minuta për t'u rivendosur dhe sinjali fillestar ishte i dobët, duke e lënë kontrollin e misionit të pasigurt për gjendjen dhe pozicionin e sakt të zbarkimit. Anija kozmike nuk ishte projektuar për të siguruar video live të ngjarjes. Touchdown erdhi pas një defekti të orës së 11 me sistemin autonom të navigimit anijes kozmike që kërkonte inxhinier në terren të përdorin një zgjidhje të plot. Mjetim ban një sër instrumenta shkencore dhe demonstrime teknologjike për NASA-n dhe disa klient komercial të projektuar për të funksionuar për 7 ditë me energji diellore përpara se dielli të perëndoj mbi vendin e uljes polare. Zbarkimi i sejntes përfaqësoi zbritjen e parë të kontrolluar në sipërfaqen hënore nga një anije kozmike amerikane, që nga Apollo 17 në 1972